Qeveria paralajmëron rritjen e pagës minimale deri në 15.500 denar. Ministri i Ekonomisë Kreshnik Bekteshi i tha televizionit 21 se qeveria po punon për një ligj special për rritjen e pagave në sektorin privat, me cilët shteti do marë për sipër harxhimet sa i përket pagesës së kontributeve. Së shpejti pritet një rritje e konsiderueshme e pagës minimale në vend, duke u bazuar edhe në rritjen ekonomike të cilat e kemi pas gjatë këtij viti, por njëkohësisht edhe rritjen e prodhimit industrial e kështu me radhë. Ne mendojmë që ka hapësirë për një rritje të konsiderueshme të pagës minimale, por jo vetëm, jemi paralelisht duke punuar si qeveri edhe për një ligj special për rritjen e pagave në sektorin privat, ku shteti do të marrë përsi për harxhime sa i përket pagesës kontributeve, pra jemi duke punuar paralelisht në dy projekte të reja. Kryeministri Zaev mbrëm në kuvent theksoi se politikat ekonomike të qeverisë po japin rezultate, sipas tij të ardhurat nga kontributet nuk kanë qenë asnjëherë më të larta dhe se parat kthehen te qytetarët. Ai theksoi se të gjitha masat efektive janë të dukshme për publikun dhe përsëriti se rritja BPB-s është 4.1% dhe se për 5% u shul papunësia. Ish-ministri i Financave Xhevdet Hajredini mendon se vendimi i qeverisë është pozitiv, por tha se më shumë nevojitet rritje të rrogës së karakterit social se sa të rritje së rrogës minimale. Parat i kryojnë qytetarët me tatimet që i paguajnë buxhet. Edhe shumë letë është marrësh prej një kategorie edhe të apësh edhe atë të shfrytëzosh si mas e cila i apësh e më ty të shkujtua. Duhet të dalen me bilanse se kush se nga prej buxhetit parat shkojnë atje, a nga nga tjetër ka shumë nevoja tjera po ashtu të karakterit social të cilat mund të kene edhe për parësi ma shumë se sa të paguhen të rritet nivelli i rrugës minimale. Kjo shumë ka filluar të përdoret qysh për kohës qeverisë Nikola Gruevskit, vazhdojnë me të njëjtin tendencë edhe kjo qeveri. Për momentin e Maqedoninë e Veriut rrogë më të ullët se 12.000 denar marrin 130.000 persona, që është 20% nga numri i përgjithshëm i të punësuarve në vend, por Banka Botërore me raportin e fundit vlerëson se me rritjen e pagës minimale do kenë ndikim negativ ndaj industrisë së tekstilit.